Këshilli bashkiak Durrës ka zhvilluar para ditën e sotme një mbledhje jashtë radhe me mjete të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës, të publikuar më herët, ishte parashikuar vetëm një projekt vendim. Konkretisht, është miratuar ndryshimi emërtimit të një rruge nga Erich Maria Remark në Benedik Brahja, I cili ishte një punonjës policie I rënë në krye të detyrës. Një ngjarje që daton në vitin 1996 I mori jetën efektivit Brahja, I cili është shpallur dëshporja dheut. Ky është vendimi parë I miratuar nga Këshilli Bashkiak Durrës për këtë vit kalendarik. Nuk ka qenë mundur që kjo mbledhje të ndiqej nga media, pasi është zhvilluar me mjete të komunikimit elektronik.